Parku i lojrave tek liçeni artificial ka përplasur në distancë me akuza tepër të rënda kreun e shtetit dhe kryebashkiakun e Tiranës. Teksa presidenti Nishani shkoi për të parë nga afër situatën tek parku i liçenit, në mbështetje të lëvizjes qytetare kundër kësaj nisme, kryebashkiaku Velia i bëri thirrje të mos bëhet mitingash i rëndomt. Presidenti i Republikës ka vendosur ta bëjë Shqipërinë, në fakt jo Shqipërinë, institucionin e tij qesharak. Dhe do t'i bashkohet Strazimirit me patllaken brez të protestojë kundër lodrave të kalamajve. Do hyn histori, në historinë botërore, si vetmi president që shkon për të prish lodrat e kalamajve. Qesharake. Parku do bëhet dhe fëmijët do luajnë, po kur të shkojnë në shkollë do lexojnë librat e historisë që kanë pasur një president qesharak. Një parti politike po përdor çfarë do lloj mënyre, duke e bërë mitingash edhe presidentin e Republikës. Kreu i shtetit e cilësoi vandalizëm atë që po i bëhet parku të liçenit. Nuk mundet kurrësi që ky park fatkesisht i vetëm që ka mbetur tu grabitet dhe tu bëhet në mënyrë vandale me betone me hekur fëmijëve të Tiranës që vinë këtu çdo fundjavë për të kaluar ditët e tyre. Familjarëve të Tiranës, e vetmja pjesë mushkërie e Tiranës që na ka mbetur fatkesisht. Sa i takon akuzave ndaj tij nga kryebashkiaku Veliaj, Nishani ju përgjigj kështu. Kemi potencialet e jashtëzakonshme që vazhdon ose shkatërrohen ose mbeten të pashfrytzuara për shkak të një niveli vulgar, bajat, që është në institucionet të cila të caktuara burokratësh. Një ditë më parë, presidenti Nishani zhvilloi një takim me një grup të shoqërisë civile që kundërshtojnë projektin e këndit të lojrave tek parku i liçenit artificial.